Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salati wa tamu taslima ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi dhe lavdërimit i takojnë Allahut xhalla xhelaluhu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet ja dërgojmë Muhamedit alayhis salam, mësuesit të njerëzimit, atë që Allahu e dërgoi mëshirë për tërë botën, atë që Allahu xhalla xhelaluhu e dërgoi të na mësoj se si adhurohet Allahu, si respektohen prindërit, si formohet familja, si formohet karakteri i njeriut e kështu me radhë. E me pastaj të ndershëm vëllezër, sot është ditë feste kudo që jetojnë muslimanët dhe i gëzohemi kësaj dite pas një kontributi dhe angazhimi të vazhdueshëm që patëm brenda muajit të begat Ramazan. Gjithsesi që janë çaste dhe momente të cilat na përkujtojnë se vërtet angazhimi ynë, përkujdesi ynë, investimi ynë në rrugë të mbarë, në rrugë të hajrit, në raport me forcimin e raporteve me Allahun, e pastaj në përmbushjen edhe nevojave tona, qoftë shpirtërore, qoftë sociale, qoftë mentale, qoftë shoqërore, të gjitha këto formojnë faktorin njeri, bëjnë atë që t'jetë më i plotësuar, më i përkushtuar, më i vëmendshëm dhe njëherët të jetë më i fisnikruar. Të ndershëm vëllezër të pranishëm, për një muaj radhazi jemi edukuar në shkollën e madhe të Ramazanit, e cila ishte një shkollë shumë dimensionale, e që kryesisht interesi nga kjo shkollë na kthehet neve, qoftë në mënyrë individuale, pra ato ibadete, adhurime të cilat i kemi bërë për gjatë muajit të begat Ramazanit, i kthehen fisnikrimit të shpirtit tonë, rregullimit të mendjes tonë, qetësisë së zemrës tonë, rregullimit të raporteve tona me njëri tjetrin, me familjen, me shoqërinë e kështu me radhë. Pra një shkollë e cila është domosdoshmëri për njeriu, dhe sikur mos ishte e tillë edhe nuk do të ekzistonte. Prandaj dhe ata të cilët ishin nxënës të kësaj shkolle, patjetër që reflektojnë në jetën e tyre të përditshme. E sot kemi ardhur që t'i marrim diplomat e kësaj shkolle. Praktikisht pra që të shpërblehemi për punën e madhe që e bëm brenda këtij muaji. Të ndershëm vëllezër të pranishëm, gjithsesi që konceptet e Islamit në edukimin e njeriut janë të shumta dhe të ndryshme, prandaj dhe nga objektivat me të cilat ka ardhur feja islame është rregullimi, në radhë parë rregullimi i raporteve në mes krijesës dhe krijuesit. Praktikisht pra rregullimi i raporteve të njerëzve me krijuesin e tyre, me Allahun xhalla xhelaluhu. Dhe kjo jo vetëm që është domosdoshmëri, por është nevojë e njeriut në çdo kohë dhe në çdo vend. Prandaj të ndershëm vëllezër, lidhja me Allahun xhalla xhelaluhu, me krijuesin, është obligim, por është edhe nevojë, është edhe detyrim. Prandaj Allahu i Madhërisht këtë lidhje e ka quajtur në librin e tij lidhje më fuqishme, lidhja e domosdoshme, e pa të i kalueshme. Prandaj dhe Allahu xhalla xhelaluhu definon në Kur'an duke thënë: "Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah." O ju njerëz, pra të gjithë njerëzit, pa dallim ku jetojnë dhe si jetojnë dhe çfarë do vendi që jetojnë, çfarë do kohë që jetojnë, Allahu po thot: o ju njerëz, ju të gjithë jeni të varfër për Allahun. Ju të gjithë jeni të nevojshëm për Allahun.
Allahu këto është shpreh me fjalën i vobekt, fukara, që e përdormi ne, o ju njerëz, ju jeni fukara për Allahun. Pra të varfër që i bie se keni nevojë për krijuesin e ju, keni nevojë ta njihni Zotin, ta e madhroni atë, ti forconi lidhjet me te, e kështu me radhë. Prandaj dhe Allahu xhelle xhelaluhu e ka quajtur majtjen e lidhjeve me Allahun litar i fuqishëm, lidhje e fortë e cila i duhet njeriu në vazhdimsi. Thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Wa'tasimu billahi huwa maulakum, fa ni'mal maula wa ni'man nasir." Kapuni të gjithë, lidhni të gjithë raportet e juaja me Allahun, sepse ai është kujdestari më i mirë. Ai është ndihmuesi, ndihmtari më i mirë. Prandaj të ndershëm vëllezër, ky citat na njofton se vërtet besimtari në vazhdimsi duhet të relakson raportet me Krijuesin, të rregullon raportet me Allahun xhelle xhelalu, të forcon lidhjet me te. E lidhja më e mirë me Allahun xhelle xhelalu është ashtu siç na ka mësuar Allahu xhelle xhelalu, përmes shtyllave të Islamit, pra përmes faljes së namazit, dhënies së zakatit, agjërimit, kryerjes së haxhit, e punëve tjera të mira, obligimeve të tjera, që të gjitha këto gjenerojnë lidhje në mes krijesës dhe krijuesit, lidhjen mes robit dhe Allahut xhelle xhelalu. Pastaj Allahu xhelle xhelaluhu këtë lidhje e ka quajtur domosdoshmëri të udhëzimit. Thot Allahu xhelle xhelaluhu: "Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim." Ai që lidhet fuqishëm me Krijuesin, me Allahun, ai veç është udhëzuar në rrugën e drejtë. Pra të ndershëm vëllezër, majtja e lidhjeve, adhurimi i Allahut xhelle xhelaluhu, përkushtimi ndaj Allahut xhelle xhelaluhu, gjithsesi që e determinon rrugën e drejtë, rrugën të cilën e ka përshkruar Allahu xhelle xhelalu në librin e tij dhe njëkohësisht e ka thjeshtësuar dhe trajtuar pejgamberi alayhis salam në praktik, pra e ka zbatuar në praktik. Dhe kjo është përshkrimi i përgjithshëm i asaj që ka ardhur përmes këshillave të Allahut xhelle xhelalu në librin e tij dhe njëkohësisht sugjerimeve profetike. Andaj rruga e drejtë determinon lidhjen e fortë me Allahun xhelle xhelalu dhe lidhja e fortë krijohet kur robi është i përkushtuar ndaj Zotit të Madhërisëm. Ndërsa në citatin tjetër Allahu xhelle xhelaluhu e ka quajtur pra lidhjen me Allahun xhelle xhelaluhu litar të fortë, siç thot Allahu xhelle xhelalu: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Kapuni që të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Pra kapuni që të gjithë për mësimet hyjnore, ato që Allahu xhelle xhelalu i ka parapa në librin e tij dhe udhëzimet profetike. E që i bie të ndershëm vëllezër se Allahu xhelle xhelalu këtë lidhje e ka quajtur litar të fortë, litar të fuqishëm. Ai i cili kapet për mësimet hyjnore, ai është kapur për një litar të fuqishëm. Por ndryshe mos kapja për këtë litarit të fuqishëm aludon se njeriu devijon. Njeriu e humb perspektivën për çfarë është kriju. Njeriu pra largohet nga natyrshmëria për çfarë do është kriju. Andaj dhe Allahu xhelle xhelaluhu këto jo vetëm që i ka quajtur mësimet hyjnore litar, por e ka quajtur litar i fuqishëm. Madje në foljen urdhërore na ka porositur Allahu xhelle xhelaluhu. Pra në foljen urdhërore kapuni për fjalën e Zotit xhelle xhelalu. Pra, merrni mësimet praktikisht i bie, merrni mësimet kuranore dhe mësimet profetike, sepse këto ju duhen në përditshmërinë e juve. Qoftë në raport me Zotin e Madhërisëm, në adhurime, qoftë në jetën e juaj të vazhdueshme në të gjitha segmentet e jetës. Pra të ndershëm vëllezër, mësimet hyjnore me të dyja burimet janë plotësim i vlerave njerëzore. Në asnjë formë nuk determinon kjo që
përkushtimi ndaj Zotit xhelle xhelaluhu e pengon dikon nga zhvillimi i jetës së tij normale. Përkundrazi, ai i cili krijon raporte të mira me Zotin e tij, por është adhurues i mirë, përkushtues i devotshëm ndaj Zotit xhelle xhelaluhu, ai është edhe një nxënës i suksesshëm. Ai është edhe një familjar i mirë. Ai është edhe një prind i suksesshëm. Ai është edhe një menaxher i suksesshëm. Ai është edhe një njeri i respektuar. Ai është edhe një fëmijë i respektuar e kështu me radhë. Sepse mësimet hyjnore thrasin në këtë formulë, në këtë maksim. Rregullimi pra i raporteve me Zotin e Madhërisëm determinon rregullimin edhe të karakterit të njeriut, sepse kjo është për qëllim, këtu është synimi të ndershëm vëllezër. Andaj Allahu xhelle xhelaluhu në vazhdim të citatit po thot, kapuni që të gjithë fuqishëm për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Wadhkuru ni'matallahi aleikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Dhe kujtoni mirësitë e Zotit juaj mbi ju, kur ju ishit të armiqsuar. Fa'alafa bayna qulubikum, e pastaj Allahu bëri që t'ua lidh zemrat e juja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Dhe përmes kësaj lidhje hyjnore që ju bët, u afrua dhe u bët vëllezër. Wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha, e ju ishit në buzë të gërminës së shkatërimit. Pastaj Allahu xhelle xhelaluhu ju shpëtoi nga ajo. Pra të ndershëm vëllezër, nga ky citat marrim mësime të shumta se lidhja e fuqishme me Zotin e Madhërisëm, përveç rregullimit të raporteve shpirtërore, rregullon edhe raportet sociale dhe shoqërore. Prandaj edhe Allahu xhelle xhelaluhu pasi që na thret të rregullojmë raportet me Zotin, na thret që të jemi të unifikuar, të jemi të bashkuar, të mos përçahemi. Pastaj na përkujton të kaluarën e secilit. Pra, ishit në buzë të gërminës së shkatërimit, ishit në një humbje, ishit pranë një disfate dhe humbje, po të mos ju mëshiron të Zoti, po të mos ju udhëzon të Zoti Madhërisëm. Prandaj, krejt që determinon se vërtet me ta mundësu Allahu xhelle xhelaluhu, me njoftë Allahun, me adhuru Allahun, është pra dhunti e madhe, sepse përveç rregullimit të raporteve me krijuesin, do të kursehesh edhe prej shumë devijimeve të jetës së kësaj bote. Dhe për ta kuptuar këtë me letë vëllezër, shohim në praktik ata të cilët kanë devijuar rrugën, ata të cilët ju kanë qasë gabimeve, fenomeneve të ndryshme, shtrembrimeve të ndryshme, gjunave të ndryshme, mëkateve të ndryshme, ku përmes qasjes së këtyre fenomeneve dhe dukurive negative, në radhë parë kanë shkatëruar mendjen e tyre, kanë shkatëruar shëndetin e tyre. Pra e kam fjalën përmes pirjeve të ndaluara, alkoolit, drogës, përmes qasjes ndaj veprimeve të ndaluara, amorale, përmes krimeve të ndryshme, vllavrasjes, e gjërave të tjera, të cilat pra bojnë përçarjen mes njerëzve, largimin mes njerëzve, shkatërimin e njerëzve kështu me radhë. Prandaj mësimet hyjnore vëllezër thrasin në ato që është më e fuqishmja, siç thot Allahu xhelle xhelalu, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Vërtet ky Kur'an thret në atë që është më e fuqishmja. Pra thret në atë që është më e mira dhe më e sigurta. E kështu të ndershëm vëllezër, këtë lidhje e krijojnë të gjitha shtyllat e Islamit. Pra këtë lidhje për cilën ne po flasim e krijojnë të gjitha shtyllat e Islamit. Namazi na lidh me Allahun xhelle xhelalu. Zakati na lidh me Allahun xhelle xhelalu. Kryerja e haxhit na lidh me Allahun xhelle xhelalu, ashtu siç kemi shpjeguar edhe për vet agjerimin. Andaj mungesa e kësaj lidhje është një boshllak i madh në
zemrën e njeriut. Është një zbrasire cila nuk mushet me elementet e tjera. Pra, mungesën e imanit, mungesën e besimit nuk e zaventson shkollimi, nuk e zaventson pasuria, nuk e zaventson autoriteti. Mirë po mbi bazën e besimit pastaj ndërtimi këtyre vlerave të tjera reflekton dhe njeriu bëhet i suksesshëm. Të ndershëm vëllezër, para se të vazhdoj, nëse keni mundësi sot mundi ngushtoni safat sepse ka shumë xhamat ka dhe jashtë. Dhe dyta, ata të cilët nuk kanë bë ende pagesën e sadakatul fitrit, është momenti i fundit, kështu që në katin përdhes është një person i dedikuar për këtë çështje, ata pra që nuk i kanë bë pagesën ende të sadakatul fitrit, nuk i kanë nxjerr, munden me bë pagesën sepse janë momentet e fundit. Po vazhdojmë të ndershëm vëllezër me objektivat me të cilat ka ardhur pra feja islame, synimet me të cilat ka ardhur feja islame. Në mesin e synimeve me të cilat ka ardhur pra mesazhi i fundit qiellor është aftësimi i njeriut. Aftësimi i njeriut determinon të ndershëm vëllezër në radhë parë ngritjen, arsimimin e njeriut, pastaj ngritjen e cilësisë së njeriut. Praktikisht zhvillimin e inteligjencës së njeriut. Nuk jemi të folë këtu për shekullin 21. Nuk jemi të folë këtu për vitin 2026. Vëllezër, duhet kthehemi në kohë kur ka zbrit Kurani. Kurani ka zbrit parafërsisht para 15 shekujve. Para 15 shekujve Allahu i Madhreshëm librin e tij i ka dhënë prioritet dhe rëndësi të veçantë aftësimit të njeriut. Dhe këtë e dini fare mirë, është folë gjatë gjithë mujtë të begat Ramazan. Pra, si që dini, mujë Ramazanit është mujë i zbritjes së Kuranit dhe i të gjitha librave qiellor. Dhe libri i fundit që ka zbrit, Kurani, e dini 5 citatet e para thrasin në kërkim të diturisë. Pra, 5 citatet e para jo vetëm që flet Allahu xhelel xhelal për kërkimin e detyrisë, mi për foljen urdhërore Allahu xhelel xhelal bën thirrje. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lexo, studio në emër të Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Pastaj e përsërit Allahu dhe thot Iqra wa rabbuka al-akram. Lexo, sepse Zoti yt është më bujari. Shkurt i bjen thjesht, mësyja, mundohu, lexo, studio, bëhu i aftë. Mbi këtë bazë, pastaj ndërtohen vlerat. Mbi bazën e leximit dhe studimit dhe të diturisë, njihet krijuesi. Mbi bazën e diturisë zhvillohet jeta. Mbi bazën e diturisë vije aftësia. Pra, të ndershëm vëllezër, kjo është një prej objektivave, po themi më kulminante që Islami e ka ngrit si çështje para 15 shekujve. Në kohën kur njerëzit kanë jetuar në errësirë, Kurani dhe Suneti, dy baza thrasin në aftësimin e njeriut. Për faktin se, madje shumëta e në faktet, mësimet profetike që thrasin se dallimi është shumë i madh, madje i pakrahasueshëm në mes të diturit që e adhuron Allahun me dije dhe të paditurit. Prandaj dhe Allahu xhelel xhelaluhu këtë tezë e ka ngrit mbi bazën e një pyetje në Kur'an. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allahu po thot, pyetja ata, a mund të jenë të njëjtë ata që dinë me ata që nuk dinë? Nuk mund pra të jenë të njëjtë. Pra, përditshmëria jon këtë e vërteton. Prandaj të ndershëm vëllezër, citatet e shumta në Kur'an pa u nal veç e veç, që thrasin në kërkim të diturisë, përcjellin një mesazh edhe në shekullin e teknologjisë. Edhe në këtë kohën tonë, edhe në këtë kohën që tani nuk flitet më për analfabetizëm në vendin tonë, falë Allahut. Nuk flitet për këtë, mirë po tani flasim për cilësinë e arsimimit, për cilësinë e edukimit. Pra, këto thirrje hynore, të cilat thrasin në shkollim, në aftësim, gjithsesi që thrasin edhe në cilësi. Prandaj të ndershëm vëllezër, gjithsesi që ne motivohemi
prej fjalëve të Zotit të Madhërisht, sepse kërkimi i diturisë të ndershëm vëllezër është detyrim, nuk është diçka fakultative. Kërkimi i diturisë që ka të bëjë me njohjen e Zotit xhelel xhelalu, në kryerjen e obligimeve ndaj Zotit, është dituri e detyrueshme. E pastaj mbi këto baza frymëzohemi për të plotësuar në nevojat tona të jetës së përditshme. Mbi këto baza frymëzohemi që të aftësohemi për interesat të jetës tonë, të gjitha profileve që në interes tonin, pa dallim, pra, duke mos u ndalur në profilizim të personit. Pra, që i bie se nga mësimit hyjnore frymëzohemi të bëhemi mësues, të bëhemi mjek, të bëhemi inxhinier, të bëhemi të profileve të ndryshme. Sepse kësaj ndërtojmë të ndershëm vëllezër vlerat tona. Edhe njëherë po e përsëris, këto mësimin nuk i kemi në shekullin 21. Këto mësimi i kemi kur bota ka jetuar në errësirën e ignorancës. Prandaj të ndershëm vëllezër, kur i ndëgjojmë këto informata, e kuptojmë rëndësinë e mesazhit të Islamit, në rëndësinë e mesazhit të Kuranit dhe këshillave profetike. Sot është shumë lehtë me fol çdo kush për diturinë, sepse njerëzit janë të aftësuar, din shkrim lexim. Mirë, po nëse kthehemi 15 shekuj më herët, ku njerëzit po themi kanë jetuar në errësirën e paditurisë dhe në krizat e mëdha, qoftë të varfërisë, qoftë të segmenteve tjera të jetës, kjo është historia e suksesit. Prandaj të ndershëm vëllezër, vërtet është demagogji dhe e pakuptimt që dikush ende të mundohet të reziston, të bëjë rezistencë, të pengoj atë çfarë Allahu thret. Andaj, kur i shikojmë këto prioritete që i ka vendos Islami, e kuptojmë rëndësinë e mesazhit fundit hyjnor. E kuptojmë vlerën e Islamit, se Islami ka ardhur me rregullu njeriu në të gjitha segmentet e tij. Siç e thënë në fillim, objektivin e parë, lidhjen me Zotin, sepse pa e rregullu lidhjen me Zotin, dituria mbetet e pavlerë. Pa e rregullu lidhjen me Zotin, dituria mbetet e pavlerë. Mbi bazën e besimit, pastaj dituria shkëlqen. Pastaj dituria ka vlerë. Madje, mbi bazën e besimit, pastaj ora hec në favorin e tij. Sepse paguhet shumë te Zoti kërkuesi i diturisë. Siç thot Zoti i Madhërisht, "Yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allahu i Madhërisht i ngrit në shkallë të larta disa prej juve, të cilët janë të pajisur me besim, pra ata që janë besimtar dhe janë të pajisur me dituri. Që i bie të ndershëm vëllezër, thjesht, pa komplekse dhe pa e kompliku. Mbi bazën e imanit, mbi bazën e besimit, pastaj të gjitha veprat tjera janë të cilësuara. Të gjitha veprat të tjera shpërblehen. Të gjitha veprat të tjera janë bagazh i vlerave të individit, po dhe të një shoqërie. Andaj dhe kështu ka qenë edhe në rrafshin praktik vetë pejgamberi alayhis salam. I ka dhënë rëndësi të madhe shkollimit. I ka dhënë rëndësi të madhe kërkimit të diturisë. Po flasim atëherë kur njerëzit e kanë pas ndoshta prioritet mungop bukë, mungop me ushqim. Gjithmonë e shohim në përmësimet profetike se madje në situatat më të vështira, edhe në rastet të luftrave, pejgamberi alayhis salam i kushtëzonte për të liru sklavrit, mi aftësu. Mi pajis me dituri, pastaj mi liru ata. Sepse, edhe njëherë po them, një prind i shkolluar, i aftësuar, dallon prej atij që është i arsimuar. Një qytetar i arsimuar dallon prej atij që nuk është i arsimuar. Por i bie të ndershëm vëllezër se kjo çështje në Islam është me prioritet. Dhe du këtu ta vendosi fokusin tek gjenerata e teknologjisë. Tek gjenerata e re, tek gjenerata e pas luftës në vendin tonë. Kjo është edhe synimi im me këto këshilla në këtë kohë. Pra të ndershëm vëllezër, nuk duam që vetëm të citojmë fjalët e Zotit.
edhe këto të kalojnë sikur u tha diçka. Por duam që këto çështje të shtrojmë në rrafshin praktik. Të ndershëm vëllezër, duhet që ne të reflektojmë përmes adhurimeve tona, që edhe të tjerëve t'ju tregojmë se ne në xhami e kem preokupim rinien, ne në xhami e kem preokupim shoqërien, ne në xhami kem synime me ngrit cilësinë e shoqërisë. Prandaj, të gjitha mësimet që japin hoxhallarët, institucionet fetare në radhë parë, institucionet tona fetare, prej fakultetit të studimeve islame, prej medreseve, e xhamiave, kanë për qëllim ngritjen e cilësisë së shoqërisë tonë. A keni ndëgjuar herë dikun nëpër institucionet tona fetare që flet ndonjë hoxh ose dikush kundër këtyre që po flasun, kundër kërkimit të ditorisë, ose e nxit dikon në dhunë, ose e nxit dikon fenomene në dukuri negative? Asnjëherë. Përkundrazi, bëhet thirrje vazhdimisht në ngritje të vlerave, në stopimin e antivlerave. Për çka krejt kjo vëllezër? Me qëllim që të fisnikrohet personi, të ngriten vlerat e individit dhe të shoqërisë. Andaj, edhe njëherë po përkujtoj vetveten dhe juve të ndershëm vëllezër, se në këtë kohë ku vërtet nuk ka arsye rinia të mos jetë shkolluar në këtë kohë. Por këtu duhet vendoset theksi vëmendjes në mes mundësive që i kemi dhe shfrytëzimit të këtyre mundësive. Pra, sot rinia ka mundësinë përveç aspektit ekonomik, që s'ka arsye më për mos arsimim, sepse falë Zotit të Madhreshëm, kushtet asnjëherë në vendin tonë, shoqërinë tonë nuk kanë qenë më të favorshme se tani që janë. Mirë po, ndoshta po keq menaxhohen këto resurse dhe këto vlera. Andaj, gjenerata e re ka nevojë që të përkujtohen se ku duhet me vendos fokusin e vëmendjes së kohës, ku duhet të harxojnë kohën, mos të harxohet koha në rrjete sociale të panevojshme, mos të harxohet koha në veprime të panevojshme. Andaj, mirë menaxhimi i kohës, mirë menaxhimi i rrjeteve sociale determinon shfrytëzimin e kohës në favorin e rinisë. Pa u nalën e veç në shqetësimet që janë edhe institucionale, që sa vite që vendi ynë, shoqëria jonë, rinia jonë, nxirren me shifra alarmante nga institucionet gjejtëse, nga PISA pra, për nivel jo cilësor të arsimimit. Mendojmë se muaji Ramazanit reflekton pozitivisht në këtë çështje. Në çfarë aspekti? Dikush kishte me pyet, çka na animon neve, çka përfitojmë nga muaji Ramazanit për më bë fëmia më taft. Po vazhdimisht të ndershëm vëllezër, ata që kanë gravituar në xhami, pra kanë qenë agjërues, namazfalës, kanë ardhur në xhami, vazhdimisht për një muaj radhazi kanë mësuar që të lexojnë. Vazhdimisht, sepse ndryshe ne nuk mundemi me u aftësu pa lexu. I kemi mësuar me lexu Kur'anin, i kemi mësuar me lexu libra që janë interes tyre shkencor, pa të gjitha profileve, një muaj radhazi. Pra, ky është një motivim edhe për pjesë tjera të jetës. Prandaj, frymëzimi nga mësimet e Ramazanit është frymëzim pozitiv i cili ngrit vlera. Dhe kësaj do thotë ndërtojmë shoqërinë. Të ndershëm vëllezër, edhe pak çaste na kanë mbet para fillimit të falës së Fitr Bajramit, duhet ju përkujtoj që nga objektivat, synimet e fesë islame, po ashtu të ndershëm vëllezër, është edhe socializimi i individit, i shoqërisë. Dhe me këtë çështje kam për qëllim që Islami ka dhënë rëndësi të madhe në radhë parë punësimit, punës, saqë në shoqërinë tonë çat shumë kanë folë hoxhallarët për këtë çështje që nga koha e hershme, saqë është kriju ajo maksima që njihet në popull me punu është farz. Që kjo fjalë njihet në shoqërinë tonë dhe që kjo ka ardhur si rezultat i këshillave të hoxhallarëve. Pra të ndershëm vëllezër, çështja e punësimit, e punës, e pavarësimit të individit është çështje me prioritet. Islami ka dhënë rëndësi të madhe kësaj çështje
që individi pra, paralelisht, si të zhvillohet në aspektin fizik dhe fiziologjik, të formohet edhe nga aspekti mental edhe arsimor, pastaj të formohet edhe nga aspekti social. Para se të kalojë në krijimin e familjes, në martesë, para pëlqehet, pra duhet mi parapri punësimi, sepse kërkohet me marrë kompetenca e riu, kërkohet me u pavarësu në aspektin financiar. Dhe këtë çështje e shohim si një prej çështjeve dhe problematike globale në botën të gjenerata e teknologjisë. Që edhe kjo është një segment që në fakt ka shqetësime për këtë çështje, ne me tekst të veçantë duam që të flasim për shoqërinë tonë. Zoti Madhërisht, të ndershëm vëllezër, nëse qasemi këshillave hynore, këshillave kuranore, shohim që këtë çështje e ka vendosur me prioritet. Për shembull të citatet të ajetit ku Zoti Madhërisht thret në namaz, thret në përkushtim ndaj Zotit, prap thret në përkushtim ndaj jetës. Thot Allahu xhelle xhelalu, "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard." Pasi që ta falni namazin, shpërndani në tokë. Wabtaghu min fadlillah, edhe kërkoni mirësitë e Allahut. Pra, kuptimi është, mesazhi është, e kryt namazin, vazhdoni punën. E kryt namazin, vazhdoni punën tash. Pra, që i bie të ndershëm vëllezër se kjo është pjesë e domosdoshme e jetës, sepse i riu ka me marr obligime, duhet të vetë financohet, e pastaj të krijon familje. Pra, pas punësimit, edhe pse shumë kemi argumente, po koha nuk po premton me i cek edhe shumë mesazhe profetike, po ka limpti po i ceki disa prej tyre. Pra nxitja e pejgamberit alayhis salam në punësim, në fitim, në risk, ka thonë kështu me një thonje. Me marrë dikush për juve një litar, edhe me shku në pyll, në mal, edhe me sjell drum, me shit, është më mirë se sa ta shtrin dorën e lypjes. I japin njerëz apo nuk i japin. Llogaritni vëllezër, ky mesazh është thënë para 15 shekujve. Ne sot e kemi preokupim këtë. Ne kemi problem tash si dalmi te dera xhamis, i shehrinien në kohën më të mirë të tyne shtrin dorën. Edhe unë mendoj, kërkoj shumë mirë kuptimin e ju, unë mendoj që ka një herë, ndoshta edhe ne jemi pak fajtor. Sepse si dalmi te dera, na kanë me do parë në xhep, edhe nuk e këshyrmi ku na pjatmi. Jo vëllezër, edhe dhënia duhet me gjetë vendin e duhur të dhënies. Nëse na tash i adaptojmë, i halitim, siç thotë, po i mësojmë në çdo xhumo, në çdo bajram, të rit, edhe të reja këtu të lypin, pse ai me punu pastaj? Pse me punu? Kurse i merr të gatshme. Pse me punu një i ri nëse baba i tij punon? Jo vëllezër, ka rregull. Pastaj pejgamberi alayhis salam këtë çështje për kujdesin ndaj financimit e ka quajtur investim në rrugën e Zotit. Thot, me dal dikush për juve me punu, me kërku, me u kujdes për fëmijët e tij, ai është në rrugë të Zotit. Me dal me punu, me u kujdes për prindët e tij, ai është në rrugë të Zotit. Me dal me u përkujdes për vetveten e tij, ai është në rrugë të Zotit. Pra punën e ka quajtur pejgamberi sa në rrugë të Zotit. Që i bie se shpërblesh me shpërblime të veçanta. Prandaj ky është një inkurajim shumë i veçantë nga ana e pejgamberit alayhis salam. Pastaj prej socializimit të vëllezër, koha nuk po më premton mu zgjeru, vetëm një mesazh është formimi i familjes, martesa. Vëllezër, një mesazh i veçantë për prind, për gjyshrit, para se të jetë për rinien. Duhet më u fol rinies që duhet me bani shkputje një prerje mes krijimit të familjes, shkollimit edhe teknologjisë. Krejt këto e plotësojnë njëra tjetrën. Martesa nuk zavendësohet me rrjete sociale. Martesa nuk zavendësohet me punësim. Prandaj duhet çdo gjë në kohën e vet, pra që të krijohet familja, kështu zhvillohet edhe shoqëria. Pra të ndershëm vëllezër, këto ishin pak disa nga objektivat e kësaj feje, e fesë islame, të ndritur. Prandaj kapja për to, njohja e tyre, implementimi i tyre është zhvillim, është aftësim, është perspektivë edhe individit edhe shoqërisë. Edhe unë e them ball hapur. Çito fjalë që pja them unë i kanë thonë hoxhallar këto që 700 vjet. Për atë arsye na e kemi çet shoqëri që e kemi. E kemi rinien, gjithmonë e kemi pas rinin më të mirë.
Normal, çdo kund ka pengesa, ka ngecje, por jemi krenu me këto vlera që i kemi pas dhe i kemi. Andaj du them të ndershëm vëllezër, se mësimet fetare janë interes i individit. Mësimet fetare janë interes i shoqërisë. Mësimet fetare ngritin vlerën e shoqërisë dhe askush nuk do duhej me uni në siklet për këtë çështje. Lutim Allahun e Madhërisëm që këto këshilla të implementojmë në rrafshin praktik, të jenë pjesë e aftësisë tonë, të rinisë tonë, të vendit tonë dhe shoqërisë tonë. Lutim Allahun xhelal që t'ju shpërblen për durimin që treguat. Allahu i Madhërisëm i pranoft për neve dhe juve të gjitha adhurimet që i kemi bërë mbrana këtij muaji të begat. Lutim Allahun xhelal që t'ju na gradoj të gjithëve me të mirat e tija dhe t'i pranon veprat e mira. Elhamdulillahi rabbil alamin.